Parlamenti gjerman ka miratuar përfundimisht ligjin për kufizimin e çmimeve të gazit, të ngrohjes qendrore dhe të energjisë elektrike. Kur do të futet në fuqi ky ligj dhe cilat do të jenë përfitimet për qytetarët dhe për sipërmarrjet e vogla dhe të mesme? Në Gjermani është vendosur që të ndihmohen edhe familjet që ngrohen me naftë dhe me dru për ngrohje, por nuk do të ndihmohen të gjitha familjet, ndërsa sistemi i llogaritjeve të faturave është vërtet bukur i komplikuar. Ndryshe, nga Brukseli është bërë ditur se së shpeti do të ketë kufizime të çmimeve edhe në nivelin e Bashkimit Evropian, por këtu ende nuk ka ndonjë vendim, sepse ju e dini që në Bashkimin Evropian vendimet merren pak më ngadalë dhe janë shpesh më të komplikuara. Sidoqoftë, unë në vazhdim do të përpiqem t'ju njoftoj me të gjitha detajet për ndihmat e kufizimit të çmimeve në Gjermani. E ju, nëse në fund të videos me gjatë keni ndonjë pyetje apo keni ndonjë koment, mos hezitoni, më shkruani këtu nën video dhe mund të bisedojmë dhe sqarojmë së bashku. Qeveria federale do të marrë përsipër që në dhjetor të paguaj 80% të kostove të çmimit shtesë të ngrohjes me gaz dhe me ngrohje qendrore. Kjo do të thotë konkretisht se familjet që ngrohen me gaz dhe me ngrohje qendrore në dhjetor do të paguajnë vetëm çmimet mesatare të vitit të kaluar, pra të vitit 2021, ndërsa dallimin në çmim do të paguajë shteti. Kjo vlen, miqtë dashur, për 80% të çmimit mesatar nga viti i kaluar, ndërsa 20% duhet të paguajnë vetë qytetarët, pra konsumatorët. Qëllimi i qeverisë është që qytetarët të kursejnë të paktën 20% të shpenzimeve mesatare për shkak të mungesës së gazit në tregun ndërkombëtar. Sistemi është bukur i komplikuar, pra, por e mira është që qytetarët nuk duhet të bëjnë asgjë, nuk duhet të paraqesin kurfar kërkese apo të plotësojnë ndonjë formular, shteti vet dhe furnizuesit me gaz dhe me ngrohje qendrore do të bëjnë të gjitha llogaritë vet dhe do t'ju informojnë për këtë. Ndërsa në Bundesrat është miratuar të premte me datë 16 dhjetor 2022 edhe ligji i miratuar më parë në Bundestag për kufizimin e çmimit të gazit, për kufizimin e çmimit të ngrohjes qendrore dhe për kufizimin e çmimit të energjisë elektrike. Kufizimi i çmimeve do të futet në fuqi në mars të vitit 2023, por kufizimi do të vlej edhe për muajt janar dhe shkurt, që do të thotë se në mars do të kthehen të gjitha pagesat tepër që janë bërë në janar dhe shkurt. Edhe këtu, të gjitha llogaritë do t'i bëjnë vetë autoritetet, që do të thotë se konsumatorët që ngrohen me gaz apo me ngrohje qendrore, si dhe konsumatorët e energjisë elektrike, që jemi të gjithë në fakt, nuk duhet të bëjnë asgjë, ndërsa në mars duhet të kthehen parat që janë paguar tepër për muajt janar dhe shkurt të vitit 2023. Ky ligj për kufizimin e çmimit për gaz, energji elektrike dhe ngrohje qendrore do të jetë në fuqi pra në mars të vitit 2023 deri në prill të vitit 2024, ndërsa çmimet e gazit, ngrohjes qendrore dhe energjisë elektrike që duhet të paguajnë konsumatorët janë siç shvion. Çmimi më i lartë i gazit do të jetë 12 cent për 1 kilovator. Çmimi më i lartë i ngrohjes qendrore do të kufizohet në 9.5 cent për 1 kilovator, ndërsa çmimi i energjisë elektrike, pra i rrymës, do të kufizohet në më së shumti 40 cent për 1 kilovator. Pra, edhe një herë, këto çmime vlejnë vetëm për 80% të shpenzimeve të gazit, shpenzimeve të ngrohjes qendrore dhe shpenzimeve të energjisë elektrike. Edhe këtu, pra, këtë llogari e bën shteti, ndërsa 80% bëhet në bazë të mesatarës së shpenzuar vitin e kaluar, ndërsa 20% e çmimit do të paguhet nga vetë konsumatorët sipas çmimeve në treg. Që do thotë se shteti edhe këtu është interesuar që konsumatorët të kursejnë të paktën 20% të gazit, 20% të ngrohjes qendrore dhe energjisë elektrike, dhe në këtë mënyrë po përpiqet pra të nxitë ata që të bëjnë këto kursime. Ndryshe, nëse dikush do ta di se cilat janë çmimet aktuale në treg për gaz dhe për energji elektrike, çmimet janë aktualisht siç vijnë. Gazi kushton 18.4 cent për 1 kilovator, ndërsa energjia elektrike, pra rryma elektrike, ka arritur një çmim rekord prej 46.7 cent për 1 kilovator. Po flas pra për çmimet e sotme në treg, ndërsa si do të zhvillohen këto çmime në ditët dhe në javët në vijim, këtë nuk e di natyrisht askush. E nuk e di asot. Ndryshe, se që thash, frenimi i çmimeve vlen deri në prill të vitit 2024. Edhe këtu, qytetarët nuk duhet të bëjnë asgjë, sepse shteti dhe furnizuesi do t'i bëjnë vetë të gjitha llogaritë,
Vetëm mos më pyetni a do të bëhen të gjitha llogaritë me kohë dhe a mund të ketë keq përdorime prej dikujt apo prej ndonjë institucioni, sepse këtë natyrisht unë nuk e di, por e di që qeveria ka vendosur të miratojë një rregull të veçantë për kontrollin e çmimeve, sepse vërtet ekziston dyshimi që disa furnizues me gaz dhe me energji elektrike mund të keq përdoren situatën dhe të ngrisin çmimet edhe më shumë se sa ato janë në tregun ndërkombëtar për atë moment pra kur bëhet llogaritja. Sidoqoftë, ne do ta shohim në mars të vitit 2023 kur të vinë faturat për mars, se sa do të jenë faturat dhe sa para do të na kthehen për muajt janar dhe shkurt që kemi paguar shtesë. Po si që ndrën puna me sipërmarrjet dhe me industri, sepse e di që shumë shqiptar kanë sipërmarrjet e veta dhe janë të interesuar. Kompanitë që shpenzojnë gaz deri në 1.5 milion kWh do të kenë çmimin edhe më të volitshëm se qytetarët. Çmimi i gazit për këto sipërmarrje, pra për shpenzimin vjetor prej 1.5 milion, do të kufizohet në 7 cent për 1 kWh, por vetëm për 70% të shpenzimit e jo sikur tek familjet për 80%. Ky kufizim i çmimeve vlen për rreth 25.000 kompani të vogla dhe të mesme në Gjermani, sikur edhe për rreth 1.900 spitale. Sa i përket rrymës elektrike, miqtë dashur, sipërmarrje që shpenzojnë deri në 30.000 kWh brenda një viti, do të paguajnë një çmim prej vetëm 13 cent për 70% të shpenzimit mesatar të një viti më parë. 30% të shpenzimeve duhet të paguajnë pra sipas çmimit në treg, edhe këtu është intenca pra që të kursehet. Ka dhe disa rregulla të tjera për pagesat brenda sipërmarrjeve, por kjo është për ne më pak e rëndësishme sepse këtu janë pagesat e rrogave të drejtorëve, për shembull bonuset, dividendat, rrogat që shkojnë deri në 2 milionë më tepër, por këto janë suma astronomike që s'kan bën mendje. Sidoqoftë, ajo që na intereson neve shumë është se si do të ndihmohen familjet që ngrohen me naftë dhe me drupër ngrohje. E këtu sistemi është vërtet shumë i komplikuar, por do të përpiqem ta shpjegoj. Për familjet që ngrohen me naftë dhe me drupër ngrohje, do të krijohet një fond për raste emergjente siç quhet, prej 1.8 miliardë euro. Nëse një familje ka shpenzuar dy fish më shumë naftë apo drupër ngrohje, atëherë duhet të kërkoj nga shteti që ti paguhet dallimi në çmim. Pra, për familjet që kanë paguar dy fish më shumë nga çmimi mesatar i një viti më parë, shteti do të paguajë dallimin prej 80% të shpenzimit mesatar, por jo më shumë se 2000 euro. Për të tjerët që kanë paguar më pak se dy fishin, për fat të keq nuk ka kurfa ndihme, që me siguri nuk është në rregull, por këto janë vendimet e qeverisë gjermane e mua më mbetet vetëm t'ju informoj me këto vendime. E jo miqtë të dashur, nëse keni ndonjë paqartësi rreth këtyre çmimeve, pra më së miri do të ishte të informoheni edhe nga furnizuesi juaj me naftë dhe me dru për ngrohje dhe mund të merrni vesh më shumë pra se cilat janë dallimet dhe nëse eventualisht keni të drejtë të bëni ndonjë kërkesë për kthim. Shpresoj se tani i keni kuptuar më detajisht gjërat më të rëndësishme. E nëse me gjatë të keni ndonjë pyetje, më shkruani dhe mund të sqarojmë gjërat së bashku kuptohet nëse i dim. Ndërsa ju mos harroni të abonoheni në kanalet e mia dhe të shpërndani këto video sepse vërtet janë shumë të rëndësishme për të gjithë ata që jetojnë në Gjermani e di që në Gjermani jetojnë me qindra mijë shqiptarë. Ju faleminderit që jeni me mua dhe miropafshim së shpejti me informacionet e tjera, shpresoj informacione edhe më të mira.